Ka dy puna i më vëlla? Tri e katre. Që 2-3 vitet e fundit, punës private i ka rrit vlera. Para 2 vjetë, punëtore ka një shkelë. Sa mundesh me nxirr një rrogë me çdo punë që i bën ti? Ka mujë që e kaloj 2000. Na tre djetë migjës, punojna, hiltin për dorës e lëshojna, donat për dorës e lëshojna, çekiçin për dorës e lëshojna. Qysh je? Mirë. Çka merresh vëlla kallzëm? Ollaj me gjithë shka. Si për shembull? Kjo me gjithë çka kallzëm. Si për shembull? Punoj operator në kost, privat punoj me rrymu i nxemje, edhe qështu. Ka dy puna i më vëlla? Tri e katre. 3 e 4 puna. Sa vjeçari? Sa për mja, Tyja 28 9. të lumt. Sa i ki? Shtoja edhe një gjashtë. Edhe u 34, a? Pesë. 35. O sha don Zoti edhe 100 vjet tjera. Faleminderit, Inshallah qysh është mas miri. faleminderit. Tregon vëlla, a është e rëndë për ty me majt ka dy puna? Ka tri. Ka i herë është më e rëndë, po ka i herë jo. Se kur të punon me vullnet, ki torë në fitim, ja vlen. A ja vlen me nshu venin kur ki mundësi edhe këtu me punu? Po të kallzoj drejt, për mu jo është është. Se kishe nshu venin? Jo, më kom pa të oferta për me shku, po jo, s'kom pranu. Se ki një heq. Valla ja, Valla vëlla i lëmë ti. jo. Firmën tonë me pasë punu privat për veti. Jo, nuk firmë, Veç privat për veti po, punon. Po po. shtir i shkon. Se firmë s'kom dash me qenë. Si dasht. Se e vëlla me pagu tatim. Po, Se me pagu vëlla. pikërisht. Që ma vëlla me një jetë po ta prap. Mirë, o, So keq. mirë është. Tregon vëlla, tash pisune 2 3 3 4 puna që ti i bën. Po. A ka fitim pej vëlla? Po, A ka ka, torna po, të tham, mira? janë torna. Sa vëlla mundet me nda një rrogë pavarësisht si punon, si- Nga, se asnjë muaj nuk është i njëjtë, asnjë punë nuk është e njëjtë, po problemi që 2-3 vitet e fundit punës private i ka rrit vlera. Normal janë rritur edhe shpenzimet, obligimet të tana, po punëtorit, mjeshtrit ju ka rrit vlera. Apo kupton? Se para 2 vjetë punëtori ka një shkelë. A din, unë edhe kom punu si punëtor, edhe jam si mjeshtër, çdo punë e punoj, nuk e këqyri fort ato a jam punëtor a mjeshtër, po nuk e këqyri llogarin teme në fund. E këshyri vëlla, a ki Apo fitim, a kupton? s'ki fitim. Interesi jam, a kam interes për me punu për qëtë punë, me bo qëtë punë edhe me Po hec. s'ki. Po. Po që fit, Po unë e shoh interes që e bën. unë e shoh që ka llogari, ka fitim, edhe vazhdoj punoj. Sa mundet vëlla, Qështu jam sot, teshat e punës gjithë i mojnë kerr. Çdo herë. Po vëllai, çtash me shku në kerr. Jo, po çdo moment jam në privat. Çdo depota pak punën që se s'm kishe nxon. Fati me fol me ty, se veç në televizor të po edhe kështu. Vëlla që tregom sa mundesh me nxirr një rrogë me çdo punë që i bën ti, me çdo 3-4 puna që ti i bën. Një mesatare, sa mundesh me nxirr vëlla mund? Dëgjoj, tash unë të përmenda që punoj edhe punë shtetit, jam operator në kost, edhe kështu privat sa punoj veç ka muj që e kaloj 2000. Ka mund që kalon A din se s'po ta që me përdor, me përmend në shumë, po ka muj që e kaloj. E kalon 2000. Vëlla shko çorën e sash më bëj publike. se- E lu vëlla sash mikrofonin tokun edhe vi puna punëtori joti vëlla. Ose po hin ortak. Jo, jam me djelmigjës punoj. A pua? Me djelmigjës punoj, jena tre djelmigjës, punojna, hiltin për dorës e lëshojna, donat për dorës e lëshojna, çekiçin për dorës e lëshojna, edhe për ata edhe fitojna. Edhe fitoni. Po, Do të thonë vëlla punoni tre bashk. bashkë. Ka sorën ditë vëlla punoni? Tash këto më varet, ka i herë e kalojnë në 10 12, ka i herë me 6 orë, se ka i herë ka ditë që nuk ec, po ka i herë ka ditë që 6 orë më rrim ballë sa me punu 2 ditë. Po, po të tham, edhe kur të punojnë që shto ka 6 orë, veç më icën e vrej sa ke punu. Pe njerëzve, pe plonit, pe se kur the bllokat, the në ato, se nuk e kam atë problem veç. Do të thonë vëlla që te me hell e ngjanje ki çpi mi arzu njëri. Hej, me ka nevoja. Vëlla shko a ka ndodhur në ti tha punon që edhe me rrymë, po. Po me rrymë mujnë A ka- zemja. A ka ndodhur vëlla që të ka dridhë rryma fort? Jo. Kështu që rozë. Jo. Jam shumë i kujdesshëm. Faktikisht jena të kujdesshëm me ta djeltë e miqës, gjithë punojnë në sigurt, instalime të shtëpia, në objekte si na hin se në objekte o çmimi është pak më i lirë dhe është puna që ka shumë punë dhe me prit shumë kohë, po veç instalime të shtëpia, deri në 3 kat, 4 kat, apo deri në 2 kat, 1 kat, kështu. Një shtëpi vëlla për 4 kat për sa e kryni? 4 kat, në 4 kat? Po, një shtëpi për shembull 4 kat. Ja, Instalimin e shtëpisë, me sa mund varet, me shtre, 10 ditë, 2 javë ditë e shtrejnë në fazën e parë, ata në ma veç kur vjen puna për me lidh, me lëshu, me finalizu. Ama nuk bën e cakton me ditë saktësisht, e kanë varen tani koha Sa që punon shën koha, po. që është tash, A vëdin, Vlla, pikërisht. A ka ndodhur ndonjëherë që keni punu tani kush në shtëpi ama parë që më ka dhënë? Hajde se të dhënë nesër, hajde. Ja, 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 s'kena pas si problemi, faleminderit për ton vadin, po edhe puna kur bëhet e mirë, nuk ka problem. Do të thonë jep A vëdin, ka ndodhur ashtu pak me t'i vanu na javë, rrallë na i kush e ka vanu me në muj, po përgjithësi për kësi probleme s'kena pas. A ka ndodhur dikush që për shembull s'u do i kënaqur fort në punën e juve? Vallaj dhe tash jo. Çka don Zoti? Si, sinqerisht po të tham, nuk kum ni që dikush u do i zhgënjym prej punës tonë. Çfarë do të thonë me kujdes? Na është, na është, na është direkt nuk na kanë thonë, indirekt na është i thojnë, po s'besoj. Sinqerisht, mundu me konë shumë sinqert. Punën e bëjna mirë, çmimi është i mirë, po edhe qështu. Qështu, vlla shko, Zoti t'rujt, Allah shnetën. A din, unë edhe kum punu si punëtor, edhe jam si mjeshtër, çdo punë e punoj, nuk e këqyri fort ato ka jam punëtor a mjeshtër, po në këqyri llogarin teme në fund. E këqyri vlla, a kifi ti, mas kifi ti. Interesi jam, a kam interes për me punu për qitë punë, me bo qitë punë edhe me hec. Po, po, që po, unë e shoh që unë e shoh që ka llogari, ka fitim, edhe vazhdoj punoj. Sa mundet vlla? Qështu jam sot, teshat e punës gjithë i mbaj n'kerr. Çdo herë. Po valla, çfarë më shku në kerr? Jo, po çdo moment jam në privat. Çdo dhe po ta pak punën qështu se s'm kishin nxon. Fati me fol me ty, se veç në televizor të po edhe kështu. Vlla që tregom sa mundesh me nxirr një rrogë me çdo punë që i bën ti, me çdo 3-4 puna që ti i bën. Një mesatare, sa mundesh me nxirr vlla mund? Të gjatë, ashtu në të përmena që punoj edhe punë shtetit, jam operator në kast, edhe kështu privat sa punoj veç ka muj që e kaloj 2000. Ka muj që e kaloj 2000. A din se s'po ta që me përdor, me përmena në shumë, po Ka muj që e kaloj. E kalon 2000. Vlla shko që rënë sash vëj publike. E lu vlla sash mikrofonin tokun edhe vi puna punëtori joti vlla. Ose po hin ortak. Jo. Jam me djelë migjës punoj. A pua? Me djelë migjës punoj, jena tre djelë migjës. Punojna Hiltin pi dorës e lëshojna, donat pi dorës e lëshojna, çekiçin pi dorës e lëshojna, edhe pra ta edhe fitojna. Edhe fitoni. Po. Do të thonë vlla punoni tre bashk. Bashk. Ka sa orë n'ditë vlla punoni? Ë tash këto Më varet, ka i herë e kalojnë në 10 12 ka i herë me 6-7 orë, se ka i herë ka ditë që nuk ecë, po ka i herë ka ditë që 6-7 orë më rrinë ballë sa me punu 2 ditë. Po, po të tham, edhe kur të punojnë që shto ka 6-7 orë, veç më icën e vrej sa ke punu. Pe njerëzve, pe plonit, pe... Se kur the bllokat, the në ato, se nuk e kam atë problem veç. Në valla që te me hell e në gjendje ki qpi me arzu njërit. Hej, me ka nevoja. Vlla shka ka ndodhë në arti tha punon që edhe Me rrymë, po. Po me rrymë mujnë themi. A ka ndodhur që të ka dridhë rryma fort? Jo. Jo. Jam shumë i kujdesshëm. Faktikisht jena të kujdesshëm me ta djeltë e miqës, gjithë punojnë në sigurt. Instalime të shtëpia, në objekte si na hinë se në objekte o çmimi është pak më i lirë dhe është puna që ka shumë punë dhe me prit shumë kohë, po veç instalime të shtëpia, din 3 kat, 4 kat, apo din 2 kat, 1 kat, qështu. Një shtëpi vëlla 4 kat për sa e kryni? 4 kat në 4 kat? Po, një shtëpi për shembull 4 kat. Ja, me varet, me me shtre, 10 ditë, 2 javë ditë e shtre në fazën e parë, ata në ma veç kur vjen puna për me lidh, me lëshu, final, me finalizu. Ama nuk më e cakton me ditë saktësisht, e këtë varen tani koha që shumë po. A vëdin, pikërisht. A ka ndodhur ndonjëherë që keni punu tani kush në shtëpi ama parë që më ka dhënë? Hajde të dhënë Ja, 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 s'kena pas si probleme, faleminderit për tonë, adin. Po edhe puna kur bëhet e mirë nuk ka problem. A vëdin, ka ndodhë nashti pak me t'i vanu na javë, rrallë na i kush të ka vanu me në muj, po përgjithësi për kësi probleme s'kena parë. A ka ndodhë dikush që për shembull s'u do i kënaqur fort me punën e juve? Vallai deri tash jo. Çka do zoti? Si, sinqerisht po të tham, nuk kum ni që dikush u do i zhgënjym prej punës tonë. Çfarë do të thonë me kujdes? Na është, na është, na është direkt nuk na kanë thonë. Indirekt nashti thojnë, po s'besoj. Në sinqerisht, mundu me konë shumë sinqert. Punën e bëjna mirë, çmimi është i mirë, po edhe qështu. Qështu, vlla shko, Zoti t'rujt, Allah shnetën, halal, ku ke punëtor.